English? Yes. You're from here? Where? Turkey. Turkey, nasılsın? Kush blok këtë që bërë? İyiyim, çok Zoti vallahi. njerëz kanë për t'i bërë blok pastaj. Albania, Albania. Albania, Albania, yes. Gjollash lav. You come here for holiday? No, we are competition. Turkey, what? Competition. What is this competition? I don't speak good English. Qa është competition? Gjollash lavin për Zotin. No, people translate. Qa është competition në çuna? Po të mallkon do Because ikësh. you are good English. You are Okay. so good girl. Very beautiful. So much. You is your friend? Yes. And I'm going. You here? Yes. And me, I'm here. You have TikTok? You can, So much. you follow me, you follow me, Instagram. Fire nine. You follow? Ua, pastaj del live thot ka marrë infeksion. Ti tha vdes në infeksion, ta mora një nga. Ah, idiote. Hy, vdes. This girl is jealous. Fire. He's talking from me. Fire nine. Ti si puna jote. Fire nine. Kam veç për like TikToku. Nine. Ta thu më, o, o, shi pasë. Okay. This address. Ikë andaj se për si fakir. Send my address, address you, because I follow you back. After. Name your address. Okay, Ndaj nice. fus blok të kolena zemër se. Bye. Shi kuptoj Ta nuk hëmë kësha befe sa një që nga. A, i ku që ajo, theka. Jam pjesë më, më dhe kam bo ty për vete, s'ka pas pjellon me të kap në Po TikTok, të i kam fus bo. blok, po të i fus blok, pastaj po çfarë do merrem me këtë anën? Ti më fut blok të TikTok, po në zemër, jo. Më zemër, më zemër të kam heq vitin Po me ajo që të s'ka shans. për Zotin. Po leme se zot në kje kështu koti, ja kupton se Po qa jes po. ma ne. Ja. Nuk jeti me mua, ti e kategori tjetër, ti do një të lloj Ke pret, ke pret gjithësi të madhe për mua. Mos po them 100%, e kupton? Këtë që do Mos më të them 10 që. Që duheni ti Në të në për se ti, po. Me ka fletë, ti, ku je ti aty, ku je? Ke vazhdu të ndru venet të thojve? Si bo ke mami jot? Se i duket i bëj unë. A marrë ke vazhdu shoqëri kështu tani si e bo VIP, a kupton? Po normal, Dru kështu atë, normal. maj kot të tallin normal, bythën Jo për veç me audiencë. femër, po do zë shoqëri edhe me rob tjerë. Na plasi byll, po e di ti çfarë objektivi kanë ato, me bo qefet. Po Pastaj- më mirë qef me ato se sa me një Bye, tip e bye. tënd. E, Më mirë me a, ato bye, se sa me bye. tyre, se ti s'vle pas kësaj Me mu, gjëje. me mu me rëp shtëpie ti e ndjesin për të reshëm, Mirë, ka maj ka maj qa plan do bie botës. keti? Qa do bie? Do bie qa ima, po e ves kupton, me kush e bo ti? qef, me bo qef. Ti- Hajde ti sot veç- nesër, pa reshim as Ti nesër. s'ke lënë qenë e macë, nuk e lënë qenë e macë në Them ke në majt pishtajin ti mua. Po të kam majt pishta, po ja të kam pa unë, të kam pa gjithë mileti këtu. Po ku ki pati, mu si kam zerë me fytyrë ato. Ku di ti Pa, kush ka e qenë? se na e shtëpi. Ato më ke qenë më të bukur se ti ose më shumë shumë se Mu ti. shpëtoj Zotin nga ty. i, Ah, Isha me shpëtoj këto tru që janë tashi. Pa me ne këto tru kur që i ka janë unë tashi. vetëm duke çajt me lot. Po se kishe nxjerr kokën akoma, tash e nxjerr Ah. kokën ti. Me rëp shtëpi mund t'i kitë mush, mund ta kitë mush një kofë madhe me lot. Tu çajt për Po mua. he, ore, nuk e di unë se je tip kështu, ti Pa unë kam çajt për ty, me thënë drejtën. Je si fshirë se xhami më ta shpif. Ti isha me këto manë që janë tani nuk të kisha hedhë qurë për Zotin. Ha, me tash i pas kanë ardhur mend kur si hajnë as qend. Po më mirë, po mirë kur të vim të mend mu do vi grushi, s'ka ndonjë gjë. Ah. Gjitha pas e ky hoteli shia modën që më shu Por kari. që hajt. Hajt, mbaj dashnorët, unë do të fus blok ta dish. Mos ma. Me rëp shtëpi, jam zotall. Hajt.